11 korrik. Pjekuria e krishterë. Jo se tashmë e mora, apo tashmë jam përsosur, por po e ndjek që edhe të mund ta kap atë për të cilën edhe u kapa nga Krishti Jezus. Po ndjek pas synimin për çmimin e thirrjes së lartme të Perëndisë në Krishtin Jezus. Prandaj, gjithë sa jemi të përsosur, këtë të mendojmë. Dhe nëse diçka e mendoni ndryshe, edhe këtë Perëndia do t'ju zbuloj. Filipianëve 3:12 dhe 14 deri në 15. Ka pak gjëra që janë po aq tërheqëse sa fëmijët që rëmbehen nga imagjinata dhe bëjnë deklarata jo realiste. Qoftë për prindërit e tyre, babai im mund ta bëj këtë, ose mamaja ime është shumë e zonja për këtë, ose për veten e tyre. Mirë, po diçka e tillë nuk duket edhe aq tërheqëse kur vjen nga dikush që është 25 ose 50 vjeç. Në atë pikë, dikush duhet të thotë: "Mos bëj kështu, nuk je fëmijë." Ashtu siç presim të shohim pjekuri tek ata që kanë jetuar për një farë kohe, dhe ashtu siç e dim se ka shenja të caktuara pjekurie në sferën fizike, emocionale dhe mendore, po ashtu duhet të presim të shohim pjekuri në sferën e jetës frymërore. Pali shpjegon se nëse po rritemi me të vërtet në pjekuri, atëherë jeta dhe ecja jon me Perëndin do të karakterizohet nga disa tipare. Pjesa më e madhe e shoqërisë sonë na nxit vazhdimisht që të jemi të vetëdijshëm për atë që jemi, atë që kemi arritur ose sa shumë kemi përparuar. Ndryshe nga kjo, pjekuria e krishterë fillon me një vetëdije për atë që nuk jemi. Kur pa pjekuria na bën të mendojmë më lart se ç'duhet për veten, shih Romakëve 12:3, pjekuria i hedh poshtë pretendimet e egzageruara. Përkundrazi, ajo karakterizohet nga një vlerësim i arsyeshëm për përparimin tonë frymëror. Pjekuria nuk tregohet me fjalë të mëdha, por në një jetë me një trajtshmëri të përulur dhe të qëndrueshme. Në fabulën e vjetër, breshka dhe lepuri, në fillim të garës lepuri fluturon, ndërsa breshka thjesht ecën ngadalë. Lepuri është aq i bindur se e ka fituar garën, saqë vendos të ulet dhe të pushoj, të rehatohet dhe të bjerë në gjumë. Dhe ndërsa shoku që e filloi garën në një mënyrë kaq dramatike bie në gjumë, breshka e vockël e arrin me të njëjtin ritëm, ngadal, derisa në fund ajo është fituesja, ndërsa lepuri nuk duket askund. Mund të jetë sfidë mjaft e madhe të jesh i rrethuar nga lepuj frymëror, të cilët gjithmonë kërcejnë dhe hidhen përpjeta ndej këndej, duke shpallur aspiratat e tyre të mëdha dhe duke thënë se ku po shkojnë, çfarë po bëjnë dhe çfarë po arrin. Sa shumë shkurajuese më duket kjo, ndërsa thjesht përpiqem të vazhdoj përpara në jetën e krishterë. Si një pastor i mençur, Pali nuk përpiqet t'i ngjajë lepurit. Përkundrazi, ai na inkurajon duke thënë: "Dua që ta dini se jam një shtektar. Dua që ta dini se jam ende duke kaluar përmes procesit. Jam ende në udhëtim, se ende kam shumë udhë për të bërë." Pali po ecën përpara, drejt vijës së finishit, dhe po na nxit të bëjmë të njëjtën gjë. Në vend të një mburrjeje për një fillim të flakt ose për një ritëm breslënës, fjalët e tij janë një thirrje për një përkushtim të palëkundur dhe të vazhdueshëm ndaj bazave. Përullësia dhe vazhdimësia. Këto të dyja janë shenja të jetës së pjekur të krishterë, e cila e di se me anë të hirit ka arritur deri këtu dhe se me hirin do të vazhdoj derisa të arrijë në shtëpi. Si do të rriten këto si shenja pjekurie në jetën tuaj?